Dy vëllezër u ekzekutuan me armë zjarri mbrëmjen e Sentes në fshatin Gramës të Krujës. Gramoz dhe Gjontil Bardhi, 34 dhe 24 vjeç, u qëlluan me breshëri plumbash pranë banesës së tyre dhe ndëruan jetë rrugës për në spitalin e traumës në Tiranë. Pak minuta pas ngjarjes, policia identifikoi si autor 32 vjeçarin Roland Pula dhe po punon për kapjen e tij. Policia e gjeti të braktisur pranë pompave të ujit në fshatin Gramës, makinën e autorit ku shumë afër ka edhe banesën. Shkak i vrasjes dyshohet të jenë bërë konfliktet e vazhdueshme që vëllezri dhe autori kanë pasur me njëri tjetrin, pasi ishin edhe në hasmëri. Rreth 10 vite më parë, vëllai i Gramoz dhe Gjontil Bardhit ka plagosur xhaxhan e autorit me thik, që prej asaj kohe konfliktet mes dy familjeve kanë qenë të vazhdueshme, pasi edhe natën e kaluar ata janë konfliktuar në një lokal me vëllain e Roland Pulës, e më pas ky i fundit ka shkuar në banesë për të marrë Kalashnikovin dhe u ka zënprit dy vëllezërve Bardhi pranë banesës, duke i qelluar me breshëri, e më pas u largua me shpejtësinë e rrësirë. Roland Pula njihet si person problematik, pasi ai ka qenë i dënuar më parë për kanosje, vjedhje e plagosje. Autori dhe vëllezrit Bardhi kanë pasur njohje me njëri tjetrin, por ka dyshime se ata kanë bashkëpunuar në disa vjedhje me dhunë dhe kultivim droge.